tham ka marr malli për plazh, kot fare. Na u morën mend, na u morën. Na u morën mend. Giliola. Përgëzime për provokimet që i bëre Ardit në lidhje me sekretin. Ishte një punë shumë e paqshme, hetuesie. Pse dyshon se Ardi mund të jetë baba? Po, përderisa ka bërë një jetë andej në Itali, ne nuk kemi shumë informacion. Italia është pak larg nga Shqipëria. Do thon, dyer me avion, po e ke parasysh të lidh shumë komunikimi, të njohur s'kemi dhe fakti që ai mund të ketë bërë dhe një jetë para dalës së vjetër. Është ka që thjesht bësh fëmijë jashtë, po Shqipëri jo, po kush shkon jashtë patjetër që ka asistencë. E ka lënë një fëmijë jashtë. Ndoshta në një njofje kështu rastësore ose në një romantë kalimtare, më lind. Kto ndodhin vetëm jashtë. Jo, jo, ndodhin gjithandej. Por fakti në fjalë që të duket Ardi, avantazhon Ardi. Që mund të kaloj. Po me dy mendje kam, nuk është se kam të qartë. Mund të bëj seks për një natë Ardi që përfundon në një. Këtë se di, nuk e di, sa të. Në një bebe? Nuk e di. Nuk e di. Ardi mund të kem fëmijë, mund mos të kem fëmijë. Po ka ardhur koha sot që ka kaluar një 20 vjeçar pak a shumë që më mën kur isha e vogël i thoj kushurirave të mia, inshallah gjen një burrë të mirë. Kurse tani, mbas një 20 vjeçari, i thot djemve, inshallah gjen një gocë të mirë. Albi? Nëse çunat e kanë bë, domethënë karrierën dhe kanë bë ato gjendjen ekonomike të mirë, në fund ditës kjo nuk tregon okay. A jemi të aftë ne apo jemi të pjek për të patur një fëmijë. Për të bërë fëmijë shumë bukur dhe me këtë që Albi thot, unë mendoj se është momenti të nxjerrim se cili në këtë studio, cili cila ka një fëmijë. Ju lutem, tabelën. Mua më duhet të them që vlerësoj përpjekjet e tua, Giliola, për gjetur mbarësin e sekretit. Por, personi që ka fituar sfidën e kësaj jave, pra gjetjen e sekretit, është dikush tjetër. Në këtë studio, ne kemi një nënë. Dhe ajo është Klea. Klea, që është dhe vajza më e re që ne kemi në mesin ton, është nëna e një vajze. Nëna e një djali. Nëna e një djali. Atë Klea, vajza më e re që ne kemi në studio, është nëna e një djali. Po. Që ka emri? Siar. Siar. Jetë të gjatë. Shumë faleminderit. Klea është nënë një djali. Po. Dhe para se të kalojmë tek ty Klea, më duhet të them që këtë sfidë ka fituar Rebeka, e cila ka thënë në program se ka prova që Klea është nëna e një fëmije, që në këtë rast është një djalë. Rikujtojmë Rebeka, Klea është 19 vjeç, kjo e bënte edhe më të vështirë gjetjen e këtij sekreti. Rebeka i është afruar produksionit, ka treguar provat e saj që po ishte vërtet një foto e Kleas shtatzën dhe si rjedhoi Rebeka, ti si fituese e kësaj sfide, ke të drejtën të zgjedhësh një takim jashtë studios me këtë duash ti, prit! Se kjo s'është gjë, Rebeka, mos bëj sikur emocionohesh kot për hir të kamerave. Okay. Pa praninë e kamerave. Rebeka, oh! Mund të bësh çfarë të duash. Do të zgjidhësh tani. Hani, Megi. Çfarë do bëje ti që të pengonin kamerat, Rebeka? Ë, na thuaj nëse jemi të tepërt. Jo, Megi, kuptoj që është ndryshe kur janë kamerat. Do të bëj zgjedhje me Gim. Pa. Sa të ndani. Pa praninë e kamerave, mos harro këtë, është mundësi që ti bëj vetëm një herë në jetë, jo në sezon, në jetë. Mendoj e mirë. Unë do t'i mbyll veshët, ti thuaj emrin dhe pastaj le të më thonë të tjerë se unë nuk dua ta përballoj këtë emocion vet. La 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 la. Hm? Ah, e kam vetëm mendje. Kam dy çuna në mendje. Ndaje ta një Rebeka, ke 3 sekonda ko, 3, 2, 1. Ok, Andrea. Po! Falem derit, Rebeka. Për të sjarojemi, Megi, me që radhën që shkoj u zurëm të keqë. Një sekund, po, Rebeka? No, të sjarojemi, me që radhën që shkoj takimi nuk vajti mirë. Ndërkohë, Rebeka kishte një pyetje, që mendoj se duhet t'ja drejtoj tani regjis. A do ketë gazetar në takim?
Ua, s'do këtë askënd, po si po e bëjmë ne këtë? Mërshme. Rebeka mirë, dëgjo, ti vërtet je pa kamera, vërtet je pa gazetar, po unë po të kërkoj prova. Dua diçka, ca detaje. Pak si e veshur, ku keni ikur, mund ta bësh për mua, t'luta. Okej. Okay. Ndërkohë që i rikthehemi sekretit, lutem nëse mund të ndihmosh me tabelën, po ta heqim që këtu. Klea. Po, Megi. Është në fakt një pattern që është vënë re në përputhen, vajza që mund të futen që kanë fëmijë, nuk e di nëse në rastin tënd bëhet fjalë për guxim apo një dëshirë për ta mbajtur pak të fshet që të testosh në dy ujra të ndryshme, por kjo ndodh. Pra vajza që nuk duan ta thon publikisht që në momentin e parë që futen në program. Pse ky vendim nga ana jote? Me sa kam parë përputhen tek edicionet e tjera, shumë vajza janë, si të thua, janë goditur në mënyra jo të mira, jo po ti në qa të kërkosht ja ty, dhe më thënë, nga mënyra shumë ndryshme, por askush nuk e pyet se si ndjehet ajo, dhe më thënë, nga gjithë komentet, më kam pasur komente që kanë kërcënuar edhe tek sijari, dhe më thënë, si e ke lënë ti djalin aty, do vinte të marrin djalin, ti shkon atje, kanë pasi e futur në program. Po, pasi janë futur në program. Po, cilët familjar, se për publikun kjo nuk ishte. Po, nga rrethi familjar. Kanë kërcënuar prindrit e mi, gjë që unë i kam gjitha të faktuara. Por e kanë shumë të kohë, se mua familjarët të tu kanë kërcënuar prindrit e tu? Jo, kanë kërcënuar familjarët e mi, prindrit e mi. Por dua të them që mua kokën nuk ma ul njëri. Absolutisht. Djali im është dhurata ime më e bukur që un kam në jetë. Un kam arritur të kem fëmijë, të kem karrierë, të kem një punë që jam. Dhe un jam 19 vjeç sot dhe ai fëmijë për mua është krenari. Nuk e di. Sado i lodhur të jem, mjafto të më thot mamja i dhe gjithë lodhja ime. Nuk e di sa të them, është nuk do të flas shumë për sijarin, por është bekim. Ai është vetëm një vjeç. 2. Është 2 vjeç. Po. Ne harrojmë që ti vjen në këtë program, por ndërkohë detyra jote parësore për momentin është ti je nën, sepse ai është akoma ende shumë i vogël. Kam mamin që mami duhet të them që jeni heroinë e vërtet. E falenderoj Zotin çdo ditë që kam një nën si ajo. Nuk ti në program si Ari është me mamin. Po, është me mamin. Të shikon televizor? Po, po. Të si reagon? Maj mend kur kam dalë herën e parë, më thot mami që ka bërë atë reagimin me gisht mami. Dhe nuk e di, është, unë flasë shumë pak, me shumë pak persona për sijarin, por komente që kam marë, nuk e di, do më thënë përdorin fëmin për vëmendje ose për interesat e tyre, duhet të them që e kanë, çfarë do lëgjë që të kanë e kanë me mu, personalisht si kle, letë kemë pasu një një po 5, 6, 7, 8, 10 bura, shlidhe ka fëmija, shlidhe ka familja, jam unë si Kle këtu, nuk ka ardhë mami Kleas këtu, s'ka ardhë sijari këtu, ka ardhë Klea, sulmoni Klean, ja ku m'keni, Klea nuk është e pamoralshme, Klea nuk është fake, Klea është real. Do më thënë, kjo është Klea. Klea, po si e more vendimin për të futur në përputhen? Nga rrethi shoqëror, mami një miku tim më sakt, që unë e kam shumë shoqe, më tha po shikon, ti ke kohën, meriton më shumë, një epi vetës një mundësi. Eri, që përshëndes shumë tani, ajo. Ajo të binde. Po, më bindi. Po, ishte e vështirë për të bindur? Apo e kishe diku mbrapa kokës tënde e këtë shuar në jo, përmën? Jo, ishte pak kjo pjesa që e dia që do më përmenin në pjesën, vazhdimisht do më përmenin si arin, vazhdimisht, por isha dhe vetë e sigur dhe diku që doja të mërja pjesë këtu. Mendoja që më duesht e diçka e tillë. Punën e kam, familjen e kam, kështu që pse jo edhe... Ka qenë e vështirë ta mbaje këtë sekret? Pak, por gjithë e dinin këtu, sado që... Pse penga Aldo tani që të pyeta? Nuk e di. Duket e qik i stepur tani që e mori vesh për pjesën e... Aldo e prisjete? Nuk e prisje, që Kleja mund t'ishte... Se prisja. Ta që asë një alternativë nuk është 0%, por që nuk më step, do më thënë, mendimi Kleas nuk është, do më thënë, nuk më step fare, që ka fëmijë. Në qovë se unë jam mirë me Klean, pa tjetër që do të dua dhe do të respektoj edhe djallë në saj, por... Mirë, është pak shpejt për të folur që do të duash. Dakor, mendimi... Po më të pyes për atë që të ka, mendimi parë që të roku në mëndje, në momentin që ti ke bërë një takim me Klean njërë studi, që ne do të ndjekim tani.
Ti ke bërë një takim me Klea? Dua të theksoj dhe diçka. Po, vetëm një sekondë, Klea, të lutem. Dhe para se ne të kalojmë tek takimi, pra pasi ti ke kryer takimin me Klean, ti zbulon që vajza me cilën ti ke dalë në takim dhe ke shpenzuar kohë, është nënë e një djale. Pra, cili është mendimi i parë që të vjen? Okej, është surprizuese, patjetër që është surprizuese se për shkak të moshës edhe por nuk mund të them që nuk më pëlqen, më pëlqen goxha. Më pëlqen kjo, ky fakt. Më pëlqen. Klea, kur kam bërë takimin me Aldon, mbaj mend që si ai nuk ka qenë në gjendje të mirë shëndetësore dhe duhet falenderoj gjithë pjesën e stafit që gjithmonë kanë ndenjur pranë, duke më pyetur vazhdimisht, je mirë, më kanë ndenjur pranë dhe këtë Aldo besoj do ta ketë vënë re tek takimi që nuk është se kam qenë shumë aktive dhe i kërkoj ndjes. Por nuk e qenë mirë nga ana shëndetësore apo për këtë që po më thua për kërcënimet që ka marrë familja jote. Jo, në momentin kur un kam bërë takimin me Aldon, shëndeti i Sjarit nuk ka qenë mirë. Domethënë e kam shtyr një ditë. E ka pas mendjen atje. Po, kam pasur Sjarin smur dhe ndoshta nuk është se kam qenë shumë aktive dhe për këtë kërkoj shumë pjesë Aldos. Por është shumë i mirëkuptueshëm, nuk e di. E bukur. Klea, faleminderit. Dua shumë Arion dhe Zhakut kemi një mendim nga ju, po do ma boni halal, do ju pyes pas pjesës së parë takimit. Do ju pyes pas pjesës së parë takimit. Klea, ndërkohë që ti merr veten se e di që nuk është e thjeshtë të dalësh publikisht dhe të thuash diçka që deri më sot e ke mbajtur si sekret, faleminderit që e ndave me ne, nuk duhet të kesh asnjë lloj drojtje në këtë program për tashmë nuk është më një sekret për faktin që jeni në një djali, shumë të tjerë që kanë ardhur në këtë studio e kanë interpretuar të paturit një fëmijë mbas edhe si një bagazh që jo të gjithë janë të gatshëm ti bashkohen. Absolutisht jo. Por të jesh shumë e qetë, rrugtimi jot ka filluar, tani pas sekrete po e quajmë që tani je zyrtarisht konkurrente në përputhan. Do të kemi kohë mjaftueshëm. A të dukem real tani? Good, good. Okej. Okay. Tani që ti Klea ke dhe kohën tënde dhe mund të marrësh pak veten, unë do të pyes më vonë për marrëdhënien me ish-burrin, për faktin që ti mban djalin tënd po e rrit totalisht e vetme, por para se të shkojmë atje, ti japim pak rëndësi takimit tënd të parë në përputhen me Aldon. Yeah. Klea, si e? Mirë. Si ndihesh? Mirë, pak emocionet, por mirë. Si të duket gjithë kjo eksperiencë, gjithë kjo guxim që pa dhe që u futë? Ishte interesante, po jo? Ishte shumë interesante. Po dhe ti më dhe shumë kramë më vështete. Po pa tjetër. Kishe emocionet? Pa tjetër që kishe emocionet, sepse një gocë ka që bukur si ti, do të ngjallë emocionet. A u bëri përshtypje hyrja ime, besoj, apo jo? Sigurisht po. Dhe ky guxim i jot, hyrja jote ishte shumë interesante. Shumë interesante dhe shumë i vrrullshëm, më pëlqeu ajo energjia si u fute, çfarë fole. Por që duhet të flasim edhe për pjesën e guximit tat, që nuk le as pak hapësi për ta kuptuar që sigurisht un patjetër që do kisha guxim se un si intimidojmë nga asnjë çun aty, pastaj edhe e mendova që mund ti ishe dikush aty edhe doje... Po, pa tjetër. Dhe më thënë, gjitha të mendun për një moment që me të vërtet je ishim, po. Vetëm tek mënyra si po e shikonim njëri tjetrin drejt në sy. U përshjellë. Ajo kimia, emocioni, fjalit që ne po zgjidhim ishte pak... Qa profesioni ke Klea? Me qa merresh? Atëherë unë kam bërë profesionale për fashion designer, por nuk kam mundur ta ushtroj si profesion Shqipëri, kështu që kam kthyer në një kurs për menaxhim biznesi. Po ku e shikon veten, domethënë ku do të orientohesh më shumë, ke fashion design apo tek shpirtin thot fashion designer, por pjesa tjetër menaxhim biznesi. Po ke bërë një plan domethënë si do të arrish atë qëllimin që ke? Mendoj që me kohën çdo gjë ndryshon, kështu që edhe profesioni ndryshon dhe dëshira për atë profesion ndryshon. Kështu që unë që kur kam qenë fëmijë pikturën e kam pas një pjesë e imja, le të themi, që shpreha dhe çfarë mendoja shpreha në letër. Besoj se ndonjë do të arri në atë pikën ku do të ketë edhe ndonjë pikturë përsa që është vetëm për ty. Ndoshta, klasim gjithmonë me ndoshta, po ti konta. Si e sigur dhe më thëmë, për këte pikturën që do të bësht e unë? Nuk bardë vetëm të kunë, tash. Një mashë do t'jave besimin që kërkon femrat e kaj. Konë të në të lirë, si e shfridzo? Atërës, unë punoj edhe si fotomodele, nuk konë ti me të lirë.
kam pasur bashkëpunime me disa biznese të ndryshme. Dhe ajo është koha ime e lirë. Vizitojmë prindrit, sepse prindrit jetojnë në libër. Dhe asnjë fakt edhe për marrëdhëniet. Marrëdhënia e fundit, kur ka qenë? Marrëdhënia e fundit, ka gati një vit që jam ndarë. Dhe gjatë kësaj kohë nuk e se kam pasur ndonjë marrëdhënie tjetër. Ka raste që mendon akoma për të? Ka momente që e mendon? Jo, nuk e mendoj. Ajo është thjesht një shkuar, gjithmonë sylt janë përpara në parimin tim. Të ka shkruar atë kur të ka parë në përputhje? Po, më ka shkruar. Më ka shkruar edhe ka çik habi në fakt që më ka shkruar, sepse nuk e prisja, por që çfarë do bëjmë, jeta vazhdon. Më thoj pak lidhjen tënde të fundit. Si isha domethënë gjithë situata, ndarja... Ndarja ka qenë në njëjtë si të thuash, as vetë nuk e di si nga i erdhi dhe si erdhi, cili ishte shkaku. Thjesht u zhduk. U zhduk shumë në mënyrë jo të mirë, le të themi, edhe unë e kam përjetuar shumë keq, e doja. E doja shumë sa që nuk njëja veten më. Pa ta lënë çdo njëri. Nuk se di çfarë po bëja, çfarë po thoja. Po sa kohë zgjati kjo lidhje? 4 vjet. 4 vjet. 4 vjet u zhduk kështu, domethënë. S'la gjurmë fare mbrapa. Gjurmë ma la mu, e kupton. Kështu që për mendimin tim është thjesht siç është dhe fjala një ish dhe me kalimin e kohës harrohet, kalon ato vështërsitë të kthehen çaste më të bukura, por që ishte më të vërtetë e dhimbshme. Po në qoftë do e kthehe kohën mbrapa. Nuk do t'i jap një shans. Do ta përjetoj përsëri këtë histori? Shpesh ja bëj dhe vetes këtë gjë. Mendoj që kam vuajtur kohët, i kam dhënë vëmendjen që nuk e kam merituar. Nuk e di domethënë kur pyes veten ndonjëherë, kam kaluar një super depresion kur u ndava nga ai. E pyes veten them si ja dole. Jam ngritur si është fjalia që femrat që janë darkë dhe ngrenë gjest është sikur asgjë s'ka ndodhur. Këtë gjë unë kam vazhduar për një vit rresht. Domethënë, në asnjë moment nuk e kam lënë mamën time të kuptoje që shikoj se nuk jam mirë, shikoj mamë se kam nevojë për ty. Gjithmonë i thoja, jam mirë, do kaloje. Po e dinte kryesisht mamaja, domethënë e dinte që ti ke pasur një marrëdhënie. E kanë ditur familjarët. Kemi qenë nuk të pyeste që si po shkon atë djalin ose. Jo, e dinte që. Na, e dinte kishit. Po. Por nuk e mendote në ato të vetën që shikose, i thoja jam mirë, do kaloje, por e vërteta ishte që... E që mësove nga kjo lidhje? Që nuk do falë asë një herë dashuri dhe një personi që nuk ka asë pak ko, sa të pak ko, i kërkoj e vetëm sa të pak ko, asë i gjë tjetër. Kështu që më ka kryuar atë idejnë që du t'je me ftohtë me njerëzit, jo aqe mirë, aqe drejtë, dhe më ka kthyer në një njëri pa ndjenja.